Shqipëria do të përfaqësohet për herë të parë mes 30 ekipeve në kampionatin botëror të rafting që zhvillohet në Çeki nga data 23 deri në 28 gusht. Skuadra jone quajtur Albanian Eagle do të garojë në kategorinë e mjeshtrave në moshat mbi 40 vjeç dhe do të ketë lider presidentin e federatës, zotin Zamos Pathara. Ky rezultat vjen si pasojë i antarësimit me të drejtat plota të Federatës Shqiptare të Rafting në Federatën Ndërkombëtare të Rafting. Federata Shqiptare e Rafting faktikisht është themeluar në maj të vitit 2011 me urdhën e Ministrisë së Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, por realisht sporti rafting ka le të themi histori më të gjatë se sa federata, pasi eksplorimet e para në kanionit e Skraparit janë zhvilluar që prej 15 vitesh më parë, ku një grup djemsh e eksploruan dhe parë për herë të parë bukurisë shqiptare. I nisur fillimisht si ekskursion turistik nga një grup të rinj të apasionuar në kanionet e Osumit, tashmë Federata Shqiptare e Rafting e antarësuar me të drejta të plota në Federatën Ndërkombëtare të këtij sporti, synon të organizojë në Shqipëri edhe aktivitete ndërkombëtare. Ne jo vetëm thjesht synojmë fitoren, por mbi të gjitha duam të promovojmë Shqipërinë si një vend të qëndrueshëm në mes të Evropës. Dhe paralelisht, kjo eksperiencë do t'i shërbejë edhe synimit tonë kryesor që në vitet e ardhshme, në një të ardhme të afërt, Shqipëria të jetë pritëse e kampionateve europiane dhe botërore. Ne i urojmë suksese skuadrës Albanian Eagle dhe shpesojmë që së shpejti të presim një kampionat të vlerave ndërkombëtare. Rafting është një sport ujor i cili vitet e fundit është bërë tepër i preferuar nga turistët e huaj dhe nga pushuesit shqiptar, të cilët dëshirojnë të kalojnë momente të mbushura me adrenalinë dhe argëtim pafund në kanionet e Osumit. Si pasojë e kërkesave në rritje, federata çdo vit organizon edhe kurse trajnimi profesional në ndrejtimin e mjeshtrave ndërkombëtar dhe një instruktori të specializuar shqiptar. Ky sport dhe këto ekskursionet i japin mundësinë e njohjes dhe eksplorimit të natyrës dhe të fshehtrave të kanioneve të magjishme të Osumit.